5 ditë pasi Edi Rama e prezantoi si prefekt të Shkodrës, Qesk Midhja mori pasdrekën e së hënës zyrtarisht detyrën në institucionin që ai do drejtoi mbërritje me orarin e ushtarakut 5 minuta përpara orës 16. Përpara prezantimit nga ministri i jashtëm Ditmir Bushati, prefekti Midhja u përshëndet me paraardhësin në detyrë Paulin Radovani, kryetaret e bashkive të qarkut, drejtorët rajonal dhe një pjesë të stafit me të cilët do të punojë. Në fjalën e tij ministri Bushati, duke vlerësuar prefektin e ri si njeriu që do t'i bëjë ballë sfidave me të cilat përballet qarku i Shkodrës, në kurse u falënderimet edhe për paraardhësin e tij në këtë post. Suksese për këtë detyrë dhe në të njëjtën kohë me këtë rast do të dosha që të falenderojsha prefektin Paulin Radovani për punën dhe për kontributin në drejtimin e këtij institucioni. Në bazë ligjit, prefekti ka një rol të rëndësishëm edhe në aspektin koordinues, edhe si ura lidhëse ndërmjet institucioneve vendore dhe institucioneve qendrore, dhe duke pas parasysh profilin e zotit Qesk, jam i bindur që disa prej sfidave me cilat përballet qarku do të adresohen mas mirë edhe për shkak të profilit, po edhe për shkak të eksperiencë ti dhe gjithashtu do të jetë një urë shumë e mirë komunikimi edhe me institucionet kërësore këtu në qarkun e Shkodrës. I ardhur nga rallët e ushtrisë ku ka shërbyer për 35 vite, detaj që nuk harroi ta rikujtoi në fjalën e tij, prefekti i Midhja shprehu besimin se bashkërisht me aktorët e tjerë lokal do të kontribuojnë për komunitetin e Shkodrës. E vlerësoj si një angazhim tepër të madh dhe shumë institucional për të shërbyer sa më mirë komunitetit në qarkun e Shkodrës dhe të gjithë qytetarëve në këtë zonë. Për kushtimi im nuk do të mungoj asnjëherë, unë dhe gjithë stafin besoj se do gjej mirë kuptimin për të realizuar këtë detyrë, këtë mision të rëndësishëm që ka prefekti në qark. Shpresojmë të bëjmë më të mirën të mundshme në interes të komunitetit. Prefekti i ri ndonë se është larguar nga Shkodra që në moshë të re dhe për vitet të tëra shërbeu në forcet armatosura, me këtë qark i ka lidhjet e forta veçanërisht në vitet 2010-2011, kur ishin përmbytjet masive. Midhja zëvendëson në këtë post Paulin Radovani, në ardhur nga rallë televizie socialiste për integrim, që drejtoi për 4 vitet e qeverisë Ramanjë, prefekturën e Shkodrës.